Ditën e sotme debatet në shtëpinë e Big Brother VIP Albania 5 nuk kanë patur të ndalur, megjithatë ai që ka tërhequr më shumë vëmendje ka qenë pikërisht debati midis Mateos, Rogertit, Juelës dhe Brikenës. Si gjithmonë, vajzat kanë filluar të parat dhe ka qenë Juela ajo që ka munduar që tifuz Xixat apo të hedhë kunja Brikenës për marrëdhënien e saj me Mateon. Sipas Brikenës, Mateo tashmë ka filluar të fitojë zemrën e saj dhe ajo po përpiqet që t'i afrohet duke mos patur fare të ndim apo frikë nga kamera dhe personat që e shikojnë nga jashtë. Mirëpo, Juela ka shpjeguar dhe ka thënë që kjo është diçka komplet ndryshe. Bëhet fjalë për një deklaratë të Juelës e cila ka thënë që Brikena nuk e do fare Mateon, por fakti që ajo është në nominim me Mateon, Selin dhe Gimbon e bën Brikenën që t'i afrohet Mateos pasi e ka parë që publiku e pëlqen shumë këtë kronik roz apo marrëdhënie që krijohen brenda shtëpisë, prandaj po mundohet që të mos largohet. Megjithatë, kjo ka ndezur gjakrat në shtëpi pasi Rogerti ka mbajtur anën e Juelës dhe në këtë moment është futur edhe Mateo, i cili ka patur një debat shumë të rëndë me Rogertin, dhe në atë moment Brikena është afruar duke i kërkuar Juelës dhe Rogertit që të mos e komentojnë më lidhjen e saj me Mateon, ose punët do të vijojnë ndryshe. Në atë moment Rogerti ka qeshur dhe ka treguar që Brikena nuk mund t'i bëjë asgjë atij brenda në atë shtëpi. Nuk dihet se si kjo situatë do të shkojë apo kush do të eliminohet, megjithatë, Brikena ka patur disa ulje dhe ngritje në atë shtëpi dhe një prej tyre është marrëdhënia me Mateon, e cila po komentohet shumë edhe jashtë. Po juve çfarë mendimi keni për këtë situatë? Komentojeni mendimin tuaj dhe mos harroni të shtypni butonin subscribe për të mos humbur asnjë video të re rreth kanalit ton. Ju faleminderit.